Mirëmbrëma, po fillon plug. Gjatë javës së kaluar, pothuajse i gjithë qyteti i Durrësit u përmbyt, me pasoja dhe dëme në mbi 5.700 biznese. Qytetarët, përgjatë gjithë ditëve të para të janarit fjetën në ujë, ndërsa fatkeqësisht u shënua edhe një viktim. Autoritetet ishin thuajse inekzistente, ndërsa infrastruktura kulluese ishte jashtë funksioni. Ku edhe pse nuk ishte rreshje, uji nuk tërhiqej nga rrugët e qytetit dhe nga shtëpitë e durrësakëve. Përmbytja e Neda ka nisur pikërisht për shkak të bllokimit të kanalizimeve, të urave të bardha dhe të zezas. No, prinsën çdo gjë që ishin rroba madhe reagjona. Me dim që një kriminal është në Shqipëri, po gjithë qeveria kriminal që kanë. Kush doj, kush ka nevojë se unë nuk luaj nga vendi. Këtu do më rrim mbi ujë. Se s'kam ku shkoj, se unë nuk kam familja, unë nuk kam fëmijë, unë jam e vetme. Ja, këtu kam gjanë e gjallë, ka dy qesh, ku dy qesh, s'ke kuj që. Më ndeshëm kesh për këtë shtetë, ndeshëm kesh për këtë bashki, sepse bashkia na myte, nuk e mi shiu. Ndera, ka marrë dy, u kanë bërë. Unë vetëm një herë me parë, nuk ne morëm për bazë fare, nuk në vlerëstuan hiç se na i shkruan emrin, fare. Se hipi ujë, se hyri ujë. Ja. Për sa minuta ka ndodhur gjithë kjo? Në orën 8, që di në orën 8, unë kam dalë nga shtëpia. Askush nuk ka ardhur me interesu se ku çfarë u bë se si u bë. Unë kam dalë për komshi komplet. Ju e shikoni vetë. Tipe. Se va kuendit, ku nga bufeja, lavatrice, nuk i fer rrëbët, edhe divona. Ju i pa vetë rrëbët e veshës. Komplet. Televizore, kreta. Një pjesë besoj kanë dalë totalisht jashtë përdorimit. S'ka, më kundra më fejë ju e shetë një vetë. E shikoni e kështu si, nuk e di se qa më do. Keni komunikuar me Ministrin e Mbrojtjes pasi e pat që ishte në Durrës dhe i keni kërkuar atij një ndihmë për një pompë për të larguar ujin në pjesën e Vanesës, por dhe në pjesën e Oborit. Po, çfarë ju tha ai në telefon duke qenë se keni komunikuar në telefon? Thot, jemi ende në terren, pranë zonave të banuara, në Shkozet dhe Knet, kemi evakuar 250 familje derisa të stabilizohet situata. Do të sjell pompën patjetër. Patjetër, kimi është Ditën e sotme në orën 7:53 minuta, po. Ndërkohë që ora është në 6:06, dhe ende nuk ka asnjë reagim. Si s'gjan fare që e kam quajtur një mesazh, okay, që s'isha që ti thojë më shumë. Dhe të shka arë një i, po. Jemi pranë banesës së përmbytur, ndërkohë që është kryeministri Edi Rama duke inauguruar rrugën, është pikërisht në këtë banesë ku ndodhet familja Koleci, është rruga Azem Hajdari ku kryeministri Rama e reklamonte. Jemi shumë pranë kësaj banese në njërën anë të ekranit, ku duket kryeministri Rama dhe rruga që ai ka inauguruar, ndërsa realiteti është në krah të majt të zotit Rama është pikërisht banesa
e familjes Koleci shumë pranë në gjithë kësaj rruge. Rruga Sazem Hajdari ku është përmbytur e gjitha dhe gjithçka ja ka lënë tashmë ujit ku vetëm rruga nuk duket në këto moment, është e zhdukur e gjitha siç duket në pamjen që po zhini në ekran. Unë do t'jem në këto momente në fshatin Arapëj, aty ku ndodhet kolegu jon, Kajdi Boldi, i cili ndodhet pranë banesës viktimës Astrid Hysenaj, 54 vjeçarit, i cili u gjet nga polumbarët e Reneas ditën e sotme në një kanal kullues në afërsitë të ish repartit ushtarak. Paraprakisht u dyshua se është marrë nga rrjedha e ujit, teksa familja akoma nuk ka hapur dyert e mortit. Kjo është fotoja e viktimës së Indiri, 54 vjeçari Astrid Hysenaj. Ai ka qenë punonjës komunale së bashkisë së Durrësit, teksa u raportua nga familja si zhdukur dhe u gjet ditën e sotme i vdekur. Edhe rrobat që kemi për vesh, nuk kemi më, llogaritë e ti. Dhe dy sheke gjonat që janë gjithë, po të ishtë i sovës, janë bo, shku. Mirë që erdhët ju se ne nuk dim se kujt i bi policisë nuk ka hapë, asë njoni. Kërkojnë me që kalamojt me një vend, s'kam ku ti qoj kalamojt. Ndodhen kalamajt. Ja i kam makinë aty. S'ka ku me shku. Ja kemi ngell. Dorë të zotit, dorë të zotit, dorë të zotit. Natyra është diçka të cilën ti duhet i përshtatësh, nuk e përshtat dot për fatin e keq. Kështu që vendet, kombet, shtetet e zhvilluara janë përshtatur. Bashkitë, institucionet, ministrit nuk zgjedhin të punojnë në mënyrën e duhur, ne qytetarët përjetojnë të lloj situatash, pra vihen si thua në rrezik për jetën e tyre, kuptohet që pronat, pastaj dëmet materiale janë të theksuara. Nuk besoj që ka në një shtet europian paktën, se nuk e din botë, ku ministri shkon për inspektim. Çfarë do inspektoj ministri? Që s'ja ka haberin fare asaj gjëje. Vetëm për të bërë një foto Facebook, për inspektim shkojnë teknicienet. Për shumë një nga problematikat kryesore të organizimit, të ujitjes dhe kullimit dhe mirëmbajtjes së detyrorit është përgjegjësia e shpërndarë në shumë institucione. Për shembull, Ministria e Bujqësisë është përgjegjëse për kanalet e para kulluese, pra për atë kanalin kryesor, e thamë në terma më thjesht, dhe Ministria dhe Bashkia ose njësitë administrative janë përgjegjëse për kanalet e dyta dhe treta. Dhe vazhdimisht topi kalohet nga një vend në një vend tjetër, pra. Të shmangim pjesën e përmbytjeve ose ato
kohën e largimit të ujit në qytet gjatë kohës pikut të rreshjeve. Normalisht ky hidrovor vendoset edhe duke marrë në konsiderat edhe projektin e portit të ri, pra duke marrë në konsiderat dhe gjitha projektet e tjera qeveria shqiptare për zbatimin dhe zhvillimin e kësaj zone.